ky është një moment i veçantë për parlamentarizmin, për Republikën tonë. Ë uh, është rasti i parë uh, ku kërkohet drejt për drejt shkarkimi i Presidentit të Republikës nga një grup uh, prej 49 deputetësh, të cilët bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe në rregulloren e kuvendit, i kanë drejtuar një kërkesë kuvendit. Pikërisht vendimi i kuvendit është bazuar mbi këtë kërkesë për ngritjen e këtij komisioni hetimor. Uh, nga momenti që se cili nga ne antarë dhe këti komisioni, jemi mandatuar nga kuvëndi uh, për te i bindjive tona personale, për te i bindjive tona politike, unë i bëjthirje gjithë antarëve, që tashmë dhe tyra jonë është dhe tyra një ekspertit saktuar nga kuvëndi, dhe uh, ekspertit cili bazuar në në jetimin që do të, të bëjë kjo komision, në provat që do të, të administrohen, uh, bazuar në një plan hetimi i cili së bashku do të ndërtojmë, bazuar në dëshmi apo informacionet që mund të merren nga burimet tjera apo nga uh, dëshmitar, bazuar në dëshminë e presidentit të Republikës dhe bazuar në bindjen tonë të brendshme të marrim vendime të cilat uh, do të jenë të drejta, pa paragjykuar procesin, vendime të cilat do të hyjnë në histori, uh, vendime të cilat uh, në rast të parë duhet të kenë parimin e republikës parlamentare, në themel të cilës është kuvendi dhe nga nga ku burojnë dhe kontrollohen në bazë të kushtetutës të gjithë institucionet dhe pushtetet e tjera.